vlorëm. Po, po që rrugës. Se kapëm të tjerët. E ku me autobuzin vlorëm. Unë e dije, unë e dije, mos ke marrë. Ç'di ku vjen? Ke pas lidhje me Vlorën? Pa, unë jam babi i bebes Vlorës. Ish burri. Ish burri. Pa për Zotin. Vesa, vesa. Unë e dija. Seriozisht e keti? Unë e dija. Sa pa pa. Ai nga ja që jam unë. Unë e dija për Zotin. Sa po na rrenë se shatë. Jo, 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 unë e di. Ma ka thonë. Ja të herë dhe herë dorën. Nuk ka si të gënjë. Dhe shpjë kote. Keni shumë që jeni ndarë? Kemi në 8 vite, pa. A, 8 vite? Pa, pa. Vlorë? Jemi shokë. Po, pa, shokë, dhe dhe pas ka kalu hasmeria, se normalisht kur ndash. Jo, jo, nuk e besoj. Ne kemi ka gjithmonë pa kurrëti. Ne kemi suportojmë dhe suportojmë një tjetrin. Pa marrë pa qëshim jemi vetëm shok, dhe ka si gjemë mes lidhës ta. Por që... Në nuk beso, ku të vindë. Ok, që një sekundë sa të falë, na falë në nëse. Kështu që gjatë rrugës, do keni surprizat tjera që do ishë paljosin bashkë. Po për mua që surprize. E ditë ishë edhe ku ka qenë lidhje me mua, po të të dishë? Po, ishim bashkë. Nuk ka lidhje, unë e... Në i na shok tashë, na nuk... Hajtë putë, mund është me putë për e me, e dhe kam shokë. Dhe, sot unë jam e doma, dhe? Pa. Po në tash në vetë, po në tash në shumë shumë... Po pësë në ke tregu? Në burën tim, pa. Kam edhe të mime ta, jemi si motre vlazni. Asë unë e hetoj si me pas një vla, jo, që këm po atë burë, po si vla. Qështë që civilizimi, qështë evropiane, është të respektosh dëshirën e tjetërit. Edhe ajo qëfar na kemi bo, kemi respektu dëshirën njërë. Shoni bre! Na fale, o e zonë. Kur fa respekt s'kanë që ta? Na fale. Kur anë që kështë të kua? Shoni bre! To janë probleme teknike. Atë që kemi bo në, dhe më fa kemi respektu vendimi njërë i tjetërit. Ne jemi shumë. Takohemi sepse kemi diskat për barë, bisedojmë bashkë. Edhe për neve që është kërësoja është që... Mi gjithë ta se cilë ka jetë në vendë. I të li para e. Respekt. Harim dhere. Gjdo person që do me respektu vetën, duhet fillimisht të respektoj ata që edhe thonjë. Bravo. Është respekti bazori jetë. Seriozisht jeni shumë shumë mirë. Përsa për gjojtë, paka shumë e di misteri, për nuk e di shumë asë jashtë në shtemeje që nuk gjeni vishë për shorti. A gjatë mirë kur dy njerëz të edukum, kulturum, që e njofin jetën edhe din t'i ndojnë gjonat rrëti. Njetën e përgjysh me gjdo kujt edhe ne kemi prend edhe prend tonë mundohen, po mi gjitha raport njerëzor është që unë e takoj, takohemi, që cilë dhe kështë drejtimin e vetë, suportohemi, kur ka nevoj më suportu, mirë pa ajo që është kërësoj arë që në jetën e përgjysh me Gjora ka jetën e vetë, unë kam jetën time. A ma pasi që nara të një qëna. A ma shumë tri brejnë do. Ha? Shumë tri. Po ne, sa do, njëm do shumë e re. Keni qëmë bashkë. Nuk është da kërë. Vetëm pak, kiqe, nuk kam arme ta shpiku ty, a beson ty, apo se beson. A ke pas qërë, se të një ofë, e ta një ty e të majnajna për se e shumë një seda, me tje bërë. Kështë që raporti është raport, edhe do të respektu që raport. Edhe unë i respektoj familjën e këtina, momin e dhe babin, që i rinë ofër vajzës të. E përshëndesim Vesën. Përshëndesim Avjenë, më në hatëm shonë. Mirë është Vesën? Mashallah. Në gjatë jetër? Iqë mirë. Ja, në to. Adhurimi mirë? Super, të dhe që është të tonë alë diska. Pa. E kompozën e arrosën në një cikën tonë, kimi fmi shumë të lezëm. Në sholla të arrumë zëtë, të arritë zëtë, që gjithë dhe nëjve. Të fëndejë shumë. Respekt. Të fëndejë. Tjetër ajshë? A ki më kamë në? Po tash na... Se kemi asisa ndalli u masune me pas femra, dhura me pas frajera, ku fam? Kërësoja që respektojmë dhe respektojmë një tjetër. Normal. Respekt për juve dy. Përëndere. Inshallah jam rrug të alojt që ati vlatë. Amin. Përëndere. Se këtë tjera vim me të natë mire, inshallah. Jo, valojnë, seriosisht po, baba i qikët. E kom pa, e kom pa. Së ju të të besojnë si që kjo baba i qikët. Ja, për në tjetë, për tjetë, së dojnë ati. Po, dhe maj ku ka thonë, pëse me... Se po kjetë? Po,
Po pasha zotën po. Po thashë kam një. Po ka zonë ke ondrën. Jo, s'u thon kom ndaj çik tonë. Para maçi edhe s'kishta besë po tash apo s'a çik. Po ka ndaj çik tamë. Po për më ka kuptuar po morë. A kanë informacion tjetër? Asnjë. Ki çe do flem sonë bash? Kik. Jo, s'a pa. Sonë s'a pa. Sa ti mua sonë te. Ja, debita po. Pse ma flajti me kiçë? Po se kemi për herë të parë që flejmë Kiqa bashkë që... Se kemi për herë të parë që flejmë Kiqa bashkë. A jo, nuk jam bërë. Po që ne me Kiqa kur je turist? Që ne me Kiqa nuk je turist? O, ka dalë vlo, se s'ko fajsohet atash. S'ko fajsohet atash. Jo me vanë, fillonimisht. Do atë haki që të Po ai lol. Niti menu, do të jemi ne përgatitur. Po. Ja nuk vjen. Lalo. Ja çon se bëu xhelos. Ej, çe bëu xhelos që ngarrim me Vlorën, Vlorën e kam shoqë. Mos ma nguci është dashur në si hinë. E para punës as nuk kam njoftu me Vlorën, as me Kiqën. Që të dyja ti një para teje, jo, që të dyja, që të dyja. Për Vlorën po, për Kiqën. Edhe me Kiqën. Jo, po çfarë, mos e siguro për atë. Mos e siguro për atë punë. Gjysma që do vinë në It's My Home, qatë doj kuzhinjeri më të letën, më të mirë. 100%. Prandaj do të kemë të letë që s'do bëjt debatë, se... Ke drejten me kur dushën po shumën e që, ke drejten me privatësime.